بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ما إمرت الله مشروس مشر بلوت مشر بارس فلندريمت يان پر زوتين پر شندتيت يان پر پیغمبرن زوتيت محمد صلى الله عليه وسلم پر فاميلي نتيت پاستر پر شوكت تي بسنيك për të gjithë ata njerëz që e kanë ndjekur, e ndjekin dhe kanë për ta ndjekur rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër dhe motra, miqë dashamir, kudo që jeni, ju përshëndes me selam. Selamu alejkum wa rahmetullah. Paqja, bekimet, mbështetja dhe përkujdesja e Zotit qoftë mbi të gjithë ju. Vëllezër dhe motra, mritëm me ndihmën e Zotit, me mbështetjen e tij të flasim sonte për surën e fundit të Kur'anit famlart, për surën 114, sure që mbyll Kur'anin famlart, suretu En-Nas. Përndryshe quhet surja mbrojtëse, bashkë me surën Felek, për të cilën folëm diçka natën e kaluar. Të dyja bashkë të sure quhen ndryshe surët mbrojtëse, ku njeriu i lutet Zotit të gjithësisë, kujdestarit të gjithësisë, mbretit dhe sovranit absolut të gjithësisë. I lutet Allahu Gjellëshanu të ruaj Zoti nga sherret, nga dëmet, nga të këqijat e gjërave që i shikon dhe që nuk i shikon, që i din dhe nuk i din. Mbram folëm diçka për ajetet e surës Felek, në të cilat Allahu Gjellëshanu thot: thuaj o Muhammed, kërkoj mbrojtje, strehohem, mbështetem tek Zoti i agimit, tek Zoti i mëngjesit, nga e keqja e çdo gjëje, çdo krijese që ai ka krijuar, nga e keqja e errësirës, teksa errësirës së fortë, teksa ajo mbulon çdo gjë, nga e keqja e atyre magjistarëve, qofshin burra apo gra, kur hyjnë në nyjet e tyre dhe bëjnë magji për të dëmtuar njerëzit, dhe nga e keqja nga dëmi i ziliqarit kur punon me zilin e tij, kur ka zili, smir dhe don të dëmtoj njerëzit me smirën dhe zilin e tij. Paka shumë të lloj dëmesh, të lloj rreziqesh të cilat i përmendi surja Felak, ndryshe mund kategorizohen si dëme, sherre, rreziqe që ne i shikojmë deri diku dhe i prekim. Ndërsa surja për cilën flasim sonte, surja e fundit e Kur'anit famlart, surja En-Nas, flet për disa rreziqe, dëme të cilat ne ndoshta i kuptojmë, por nuk i shikojmë dot ato. Bismillahirrahmanirrahim, kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min sherril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al jinnati wan nas. Me emër të Allahut, mëshirues, mëshirbërës, thuaj, kërkoj mbrojtje, strehohem, mbështetem tek Zoti i njerëzve, tek sunduesi i njerëzve, tek i adhuruari i njerëzve, nga e keqja e cytësit i cili fshihet, nga ai që cytë dhe pëshpërit në kraharorët e njerëzve, qoftë ai prej gjindeve apo prej njerëzve. E nisë Zoti i gjithësisë këtë sure me ajetin i cili i drejtohet prap Zotit të gjithësisë. Ai na mëson se si të lutemi, ai na mëson se si të drejtohemi, ai na mësoi neve si të kërkojmë mbrojtje, strehim tek Allahu Xhelaluhu. Dhe kush ka gjetur strehën e Zotit, ka gjetur strehën më të sigurt. Sot njerëzit kur kanë frikë, kur kanë frikë se diçka i dëmton, diçka mund t'ju përbëjë rrezik atyre, mundohen me forma të tyre, me forma të ndryshme të ruajnë veten e tyre, të ruajnë pasuritë e tyre, të ruajnë familjet e tyre me lloj-lloj garancish, me lloj-lloj vaksinash, me lloj-lloj ilaçesh. Po a kemi menduar ndonjëherë se besimi tek Zoti është vaksina më e fortë, është ilaçi më e që ka efektin më të madh, është garancia më e madhe, është streha më e qetë dhe më e sigurt ku mund të strehohet dhe ku mund të mbështetet njeriu. Prandaj vëllezër dhe motra, e ka mbyllë Zoti Kur'anin famlart me dy sure mbrojtëse. Ai njeriu që ka gjetur besimin, ka gjetur strehën më të fortë. Prandaj lutjuni Zotit dhe përdoreni këto sure dhe si dua, mëngjes e darkë, t'ja lexojmë vetes tonë, t'ja lexojmë fëmijëve tanë, njerëzve tanë të dashur, t'i mësojmë dhe tjerët të lutem me këto sure, se këto sure janë garanci.
të sur janë mbrojtje, janë imunitet, janë streh për të gjitha ta njerës që kërkojnë streh të këzotë i gjithësis nga të gjitha rëziqet, dëmet, të cilat i dim, apo dhe shumë të tjera që nuk i dim. Bismillahirrahmanirrahim, kul e udhu bi rabbin nas, thuaj o Muhammed, unë strehohem, unë bështetem, unë kërkoj ndim, unë i lutem, ati që është zoti njerëzve, është kujdestari njerëzve, është krijuesi njerëzve, ai që i njeh mirë krijesat e ti, krijesat e mira dhe krijesat që kanë, që dëmtojmë, që dëmtojnë. Prandaj kur ti lutesh zotit me këtë ajet, i lutesh ati që ka në dorë të gjitha krijesat, që është krijuesi i të gjitha këtyre krijesave, por ai specifikisht zoti ka thënë këtu rabbin nas, zoti i njerëzve. Se ti në këtë sure do t'i lutesh Zotit nga ata që i bëjnë dëm njerëzve. Prandaj, fjala Rab, kujdestar, krijues, i mëshirues është fjalë shumë e madhe. Ne besojmë këtë Zot se është kujdestar, se është mëshirues, se është kontrollues i të gjithë krijesave, por specifikisht i njerëzve. Por i lutemi edhe atij që është Melikin Nas, që është sundimtari i njerëzve, që kanë dorë të gjithë krijesat, kanë dorë mendjet e tyre, zemrat e tyre, forcat e tyre, sado që duken të fortë këta krijesa, sado që duken se mund të bëjnë dëm apo të bëjnë dobi, mos harro asnjëherë se ai që është sundimtari i mbreti i tyre që kanë kontroll të gjithë këta njerëz është Allahu xhelleshanuhu. Prandaj prej atij që ke frikë, prej dikujt që të ke frikë, thuaj: a është Zot ky që kam frikun, apo është robi Zotit të gjithësis? Me siguri do të mbrish me logikën tënde se ky që ti ke frik, apo ky që ti i lutesh dhe i përgjerohesh dhe gati-gati po i bën adhurim, ky është krijes që ka lindur dhe do të vdes. Krijes që ka një fuqi të përcaktuar, pastaj ka dobësitë veta, pikat e veta dobta. Pse nuk i lutesh atij që është krijuesi i kësaj krijese, që është kontrolluesi i kësaj krijese, që është sundimtari i kësaj krijese? Ka njerëz që ndoshta nuk e besojnë Zotin, por të jenë sigurt se ata janë rob të këtij sundimtari, pasi ata lindin kur don Allahu xhelleshanuhu, ata smuren kur don Allahu xhelleshanuhu, ata shërohen kur don Allahu xhelleshanuhu, atyri u bi fatkesi kur doj Allahu xhelleshanuhu, ata vdesin kur doj Allahu xhelleshanuhu. Nuk kanë dorë as jetën e tyre, as vdekjen e tyre, as mundjen e tyre, as varfërinë e tyre, as pasurinë e tyre. Prandaj janë krijesa, janë të nështruara ndaj atij që është sundimtari dhe mbreti absolut, Allahu xhelleshanu. Prandaj kur i lutesh Zotit me këtë ajet Melikin Nas, ti je robi sundimtarit fuqiplot, i atij që nuk fuqia e tij, pushteti i tij nuk ka kufi. A ka siguri më të madhe? A ka streh më të sigurt se sa kjo? Ilahin Nas, kërkoj mbrojtje, mbështetem tek Zoti i cili është i adhuruar i njerëzve. Ati i drejtohen kur kanë halle, ati i drejtohen kur kanë nevoj, ati i drejtohen kur ndjenë dobësi, të gjithë pa përjashtim me një formë, një tjetër, i drejtohen Allahu Gjellëshanu, për luma ta njerëz që i drejtohen Zotit me vedijen e tyre, me dëshiren e tyre, se me nevoj, me dobësi, njerëzit duan apo nuk duan, të gjithë i drejtohen Allahu Gjellëshanu. Kul e udhu bi rabbin nas, thuaj mbështetem tek ai që është kujdestari i njerëzve, mbështetem tek ai që është sundimtari i njerëzve, mbreti i njerëzve, mbështetem tek ai që është i adhuruar i njerëzve. Për çfarë mbështetem tek Zoti? Çfarë kam frikun? Pse Zoti thot thuaj këto tre lloj lutjesh që të truaj Zoti nga disa rreziqe, dëme? Nga çfarë dëmi dhe rreziku kam frikun? Prap ta mëson Allahu xhelleshanuhu, min sherri lwaswasil khannas, nga sherri, nga e keqja, nga dëmtimi i atij që pëshpërit, që duket dhe që fshihet. Kush është ky që pëshpërit, duket dhe fshihet, duket dhe zhduket? Ky është shejtani i mallkuar. Shejtani i mallkuar, ai që ndoshta ne e kemi zmadhuar shumë, ai i cili është krijuar sprovë për ne deri në ditën e llogarisë, ai ekziston dhe puna e tij e vetme është të pëshpërisë në veshët, në zemrat dhe në mendjet e njerëzve
Ti drejtoj ata nga rruga e keqe, që ata të bëjnë keq, të marrin gjunahet, meritojnë dënimin e Zotit e të hynë në xhehenem. Kjo është misioni i vetëm i shejtanit mallkuar. Misioni i tij i vetëm është sa më shumë njerëz, sa më shumë bijë të Ademit përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Por ky shejtan nuk ka forcë na kapi për dorë, nuk ka forcë na shtyp përpara me forcën e tij fizike. Forcën e ka vetëm në një pikë, vëllezër dhe motra, në pëshpëritje. Prandaj, Zoti na mëson si të ruhemi nga pëshpëritjet e tij. Forca e shejtanit është vezvesi, është pëshpëritja, është ajo fjalë, ato mendimet këqija që na i thot në mendjen tonë, në veshjen tonë, na i hedh në zemrën tonë, mundohet na ndryshojë mendjen në forma të ndryshme që ne të shkojmë keq apo e pakta që bën ai e trem njeriu. I fut frikë atij, i fut lloj-lloj mendimsh atij në mendje dhe në zemër që ai të trembet, a i të këtë frikë, a i të mos e krye misionin për të cilin e ngarkoj Allahu Gjellëshanu. Prandaj ne i lutemi ati që është Zoti dhe kujdestari njerëzve, ati që është sundimtari dhe mbreti njerëzve, ati që është i adhuruari i njerëzve, i lutemi këti Zoti në ruaj nga sherri, nga e keqja, nga dëmtimi, i ati që pëshpërit, por që duket dhe zhduket. Çfarë është kjo që duket edhe zhduket? Është shejtani i mallkuar, se ai kur robi nuk e përmend Zotin, është i fuqishëm, ka pushtet mbi njeriu. I fut aty lloj-lloj mendimesh dhe arrin të ndikojë tek personi. Ndërsa kur robi përmend Zotin, kur thot "E'udhu billahi minash shejtanir rajim", kërkoj mbështetje tek Zoti nga shejtani i mallkuar. O Zot, më largo shejtanin e mallkuar, pëshpëritjet e tij, vezveset e tij, mendimet e tij. Cytjet e ti, a i largohet mi njëherë, sa herë thirët e zani, a i zvoglohet sa një kokër, sa një milingon, dhe madhe vrapon nga frika e zani, se në zan përmendet Allahu Gjellëshanu, kur përmendet forca dhe pushteti, emri i plot fuqishmit i Zotit të gjithësis, të gjithë ata krijesat liga e të dopta të gjithë zhduken dhe largohen, por kur njëriju, kur njeriu harron Zotin e gjithësisë, nuk e përmend atë as me gjuhën e tij, as me mendjen dhe as me zemrën e tij, shejtani fuqizohet, ka forcë të madhe dhe arrin të ndikojë ta trembi njeriu. Ky shejtan, thash vëllezër dhe motra, nuk ka armë tjetër përveç se asaj që quhet vezvesi, pëshpëritja, cytja. Prandaj sa herë që njeriu ndjen frikë, ndjen dobësi, ndjen ndonjë lloj fobie, ndonjë lloj paniku, le të thot "E'udhu billahi minash shaitanir rajim". Le ta lexoj surën Felek, le ta lexoj surën Nas, ti je i garantuar, ti je i sigurt se shejtani i mallkuar largohet me të katra kur njeriu e lexon këtë sure. Pra, kërkoj mbrojtje, kërkoj ndihmë, strehom tek Allahu, tek krijuesi i njerëzve, tek mbreti i njerëzve, tek i adhuruari i njerëzve nga sherri i shejtanit, i cili pëshpërit që duket dhe që zhduket. Kjo është forca e shejtanit. Ai e ka forcën në pëshpëritje. Ai kur robi harron, neglizhon dhikrin pra përmendjen e Zotit, ai vjen, duket, do është i fuqishëm, është prezent aty, madje mund të hypi mbi kraharorin e robit, mbi zemrën e tij, mund të ta marrë dhe në kontroll atë. Kur robi shkundet, e shkund zemrën e tij, kur përmend Allahun Xhelleshanu, emrin e Zotit, ai zhduket më një herë. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Pra është shejtani, ky shejtani i cili vetëm pëshpërit në kraharorët e njerëzve. Pse ka përmendur kraharorët? Se kraharori është vendi i frikrave, vendi i atyre paniqeve që ka njeriu, i atyre fobive që ka njeriu, se në kraharor ndodhet zemra njeriu. Zemra në përgjithësi është e para që e ndjen frikën, pastaj ja kalon këtë frikë të gjithë trupit, mendjes së njeriu, gjymtyrëve të njeriu, dhe ndoshta njeriu niset nga një frikë e vogël, nga një fobi, mund të kalojë edhe një smundje fizike. Pra, ky shejtan nuk ka forcë tjetër përveç se vezvesit, pëshpëritjes, cytjes, dhe këtë cytje e lëshon në kraharorin e njeriu, pra në zemrën e njeriu. Në luftë nuk shkohet pa armatim, në luftë nuk shkohet pa mbrojtje. Në këtë luftë, e cila është e vazhdueshme deri në ditën e Kiametit, dhe shejtani e ka deklaruar se ai është në luftë, ai nuk pushon, ai nuk tërhiqet. Sado që ti lexon, kur e harron, ai kthehet prap. Ai nuk dorëzohet deri në ditën e fundit. Prandaj
është me të vërtet çudi se si Robi dorëzohet në këtë luftë kur shejtani i mallkuar armiku i tij nuk është dorëzuar. Ai gjithmonë vjen i armatosur dhe arma e tij e vetme është përshpëritja, vëllezër dhe motra. Janë ato mendimet e këqija, ato idejet e frikshme që mundohet të fusë në shpirtin dhe zemrën e njeriu, ndërsa ne si njerëz kemi për detyrë të marrim me vete përgatitjen tonë, armën tonë, gjithmonë të jemi gati në këtë luftë. Dhe arma jonë, përgatitja jonë nda shejtanit mallkuar është besimi në Zotin e gjithësisë, është përmendja e emrit të Zotit, është leximi i këtyre surve, surës Felek, surës Nas, ti lutemi Allahut na ruaj nga përshpëritjet e tij, nga idejet e tij të këqija, e të na ruaj Zoti nga çdo lloj shejtani që e shohim me sy apo që nuk e shohim, se Zoti në fundin e kësaj surje na përmendi se ka dy lloj shejtanësh. Një prej tyre është prej gjindeve, minel gjinneti. Dhe shejtan, vëllezër dhe motra, do thot iblis, ai i mallkuari, ai i cili nuk ekziston vetëm se për keq, vetëm se për të dëmtuar, por ka gjinde të cilët janë ushtar të këtij shejtanit mallkuar. Jo çdo gjind është gjind i keq, jo çdo gjind është gjind pasuesi i shejtanit, por ka prej tyre që janë gjind besimtar, pa ka prej tyre që janë gjind jo besimtar, që janë ushtar, janë një prej ushtarve të ushtrisë iblisit të shejtanit të mallkuar. Edhe këta gjind, forcën që kanë është pikrish kjo, të përshpërisin, të fusin lloj idejsh tek njeriu, të bëjnë njeriu sikur me të vërtet ata arrin ta dëmtojnë atë. Edhe njeriu sa më i fortë është në besim, aq më i fortë është ndaj këtyre krijesave, se këto krijesa kanë një forcë të caktuar, forca e tyre është në përshpëritje, nuk arrin ta kthejnë botën përmbys, nuk arrin ta kthejnë njeriu në kafsh apo kafshën në njeri apo gjëra të kësaj natyre, por thjesht përshpërisin dhe arrin të ndikojnë tek mendja e njeriu, tek sytë e njeriu. Prandaj sot që besimi në Zot për fat keq është i dobët, po të shikoni njerëzit i kanë zmadhuar dhe i kanë egzagjeruar shumë gjindet dhe forcën e tyre. Edhe shikoj një pjesë të madhe të marrin ilaçe apo trajtime apo t'i nështrojnë lloj-lloj terapive nga frika e gjindve, në një kohë që gjindët janë krijesa të Allahut xhelaluhu, ka prej tyre besimtar, ka prej tyre jo besimtar, ka prej tyre të mirë, ka prej tyre të këqij, por Zoti na ka dhënë ilaçin, na ka dhënë vaksinën, na ka dhënë ato që na mbron me leje të Allahut xhelaluhu prej tyre krijesave, pra na ruaj o Zot nga iblisët, nga shejtanët që janë prej gjindve, por ashtu ka edhe shejtan tjerë që janë prej njerëzve, shejtan me dy këmbë, madje mund të jenë më të rrezikshëm se sa këta gjindve, janë shejtanët, njerëzit të cilët pra vinë, përshpërisin në veshin e njerëzit, ja prishin mendjen atij, e ftojnë atë për tek rruga e keqe, i tillë mund të jetë shoku i keq, i cili arrin me fjalët e tij të të ndikojë të tërheqë tek rruga e keqe, të të fusi në këtë rrugë, edhe të bëjë një nga ato ndjekësit të kësaj rrugët keqe. Shejtan i keq për njerëzve, shejtan mund tjetë aji që të këshilon për keq, shejtan i keq për njerëzve është aji i cili me reklamën e ti, me fjalet e ti, me zbukurimin dhe ëmbëlsin që hedh në reklamat e ti, e nxjerr njeriu nga rruga e drejtë që në rrugën e gabuar, arin që epshet haramin, të keqen, gjunahet, i reklamon aq bukur, aq mirë sa që me të vërtet i erën syt njeriut, i mbyllet zemra njeriut dhe nështrohet dhe shkon verbrisht në rrugën e gabuar. Shejtan të till ka sa të duash, ka forma nga më të ndryshme. Prandaj besimtari i lutet Zotit të gjithësisë, o Zot më ruaj nga sherri i shejtanve, qofshin këta prej gjindve apo qofshin këta prej njerëzve. E lusim Allahun xhelaluhu të na bëj për atyre njerëzve që i lexojnë këtë sure, surën Felek, surën Nas, i kupton dhe i përjetojnë ata mëngjes, drek e dark, i lutën Zotit të gjithësisë, i cili është krijuesi vetëm, i cili është mbreti dhe sundimtari vetëm i të gjitha krijesave, të mira apo të këqija, të dëmshme apo të dobishme. Ti lutemi Allahu xhelaluhu që të jemi pjesë e strehes së tij, të jemi pjesë në mbështetjes së tij, të na ruaj i madhi Zot prej çdo lloj dëmi, prej çdo lloj keqje, për çdo lloj rreziku të cilin mund ta shohim, por ka edhe shumë rreziqe të tjera që ne nuk i shohim. Këto sure quhen ndryshe mbrojtset, garantueset, ata që me lehtë Zotit, me ndihmën e tij do të na mbrojnë nga çfarëdo lloj rreziku. Elusim Allahun xhelaluhu të na tregoj rrugën e drejtë dhe të na jap forcë ta ndjekim këtë rrugë, të na tregoj dhe rrugën e gabuar dhe të na jap forcë të shkojmë pas, të largohemi kësaj rruge. Elusim Zotin e gjithësisë të na bëjë neve
të kemi shok të mirë, që na udhëzojnë tek rruga e drejtë, na ruaj nga shejtani, qofshin ta prej gjindëve, apo qofshin ta prej njerëzve të cilët na dëmtojnë me fjalët e tyre, me joshet e tyre, me mendimet e tyre, apo me shtytjet dhe cytjet e tyre në rrugë të gabuar. Zoti shpërblet me të mira, vëllezër dhe motra. Zoti shpërblet me të mira për dëgjimin që e keni bërë gjatë gjithë këtyre ditëve. Inshallah kemi marrë të gjithë bashkë, edhe unë edhe ju, më të mirën këtyre netve, këtyre ditëve të muajit të madh të Ramazanit. Inshallah kemi përfituar për këtyre sureve që kemi lexuar. Inshallah Zoti i bën këto sure pjesë të zemrës tonë, pjesë të jetës tonë. Inshallah Zoti na ndihmon të lexojmë gjithmonë Kur'anin famlart, të meditojmë, të reflektojmë në fjalët e Zotit, leta mendojmë këtë Kur'an sikur na ka zbritur neve, sikur na flet neve, se faktikisht ai flet secilit prej nesh, nëse e lexojmë Kur'anin me të tillë shqetësim, me të tillë reflektim, Zoti do të na hapi shumë dritare, do të na japi shumë mirësi prej këtij Kur'ani. Zoti ja shpërblet edhe një herë më të mira, nëse mbrëmë me lehtë Zotit, le të jetë nata e fundit që ta përmbyllim pak a shumë kuptimet rreth Kur'anit, lidhen me Kur'anin famlart, si mundet të qasemi këtij libri edhe pas Ramazanit, se ky Kur'an është libri që ka ardhur për ne deri në ditën e fundit kur dorëzojmë shpirtin ton, dhe jo thjesht për muajin e Ramazanit. Prandaj le të flasim diçka se si mund të jemi miq, si mund të jemi shok me Kur'anin famlart edhe pas këtij muaji. Deri në takimin e ardhshëm, nëse mrama, ju lejnën për kujdesin e Allahu xhelle shanuhu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu.